Katari do të lejojë tifozët me bilet të blejnë birë alkolike në ndeshjet e futbollit të Kupës së Botës 3 orë para fillimit të një ndeshje dhe 1 orë pas përfundimit, por jo gjatë takimit. Ka qenë presioni ushtruar nga kompanitë e prodhimit të birrës, të cilat janë sponsor të FIFA-s që kanë ndikuar më së shumti në arritjen e këtij vendimi. Pije do të shiten në perimetrin e çdo stadiumi, ndërsa në tribuna apo gjatë ndeshjeve do të shërbehen birra pa alkol. Kupa e Botës së këtij viti është e para që mbahet në një vend musliman me kontrolle të rrepta mbi alkolin, duke paraqitur sfida për organizatorët në një ngjarje të sponsorizuar nga një markë madhe birre. Birrat do të mund të tregtohen në fan zonat e tifozëve në qendër të Dohas, që nga ora 18:30 deri në 1 pas mesnatë mbetet për të përcaktuar çmimi pijes alkolike. Por ka ende një problematikë. Ka 4 ndeshje të planifikuara në shumicën e ditëve të fazës së grupeve të turneut, ku takimi i parë fillon në orën 13. Duhen respektuar dhe rregullat e këtij shteti musliman që imponojnë mbylljen e njësive tregtare gjatë faljes së të premtes.